Stuhit e fuqishme kanë dëmtuar 10 rabanesa si dhe linja të energjisë elektrike në verilindje të vendit. Të paktën 20 shtëpi janë bërë të pabanueshme pas rrëzimit të çative, ndërkohë që afro 50.000 banor të fshatrave të Kuksit, Hansit e Tropojës janë në errësir. Kamera e Vision Plus u ndal në Bicaj të Kuksit, ku stuhia ka dëmtuar banesën e familjes Ramallari. Pram natën, mas të orës 9 kanë fillate të uprish, njën nga një kanë dollë la majnat në uth, mi kanë cilë të kurnetit të shpia, e në kjo e kena gronë, në kjo se të e. Për shkak të doborës, shumë fshatra në qarkun e Kuksit janë edhe palidhje automobilistike me qendrën e rrethit. Kështu të izoluara janë komunat e Shishtavecit, Zapodit, Arnit, Bushtricës e Lekbibajve. Probleme paraqiten edhe në rrugët Kukës Krum, Baramcuri Qafmali si dhe në aksin e vjetër të rrugës Kukës Tiran. Edhe në Macukull Tomati, tera e fort ka rrëzuar çatit e disa ndërtesave, përfshirë shkollën, ambulancën si dhe të paktën 5 shtëpi. Në Dibër banorët e komunave Qendër, Kala e Dodës dhe Kastriot janë pa energji elektrike pas dëmeve në linja nga era e fort dhe dobora. Dobora dhe ngricat kanë rënduar gjendjen edhe në rajonin e Korçës. Rrugët e komunave Vithkuq, Lekas e Moglis në Korçë, si dhe Proptisht, Trebinë, Velça në Pogradec janë të pakalueshme. Banorët e këtyre zonave po vuajnë edhe mungesën e energjisë elektrike pas rrëzimit të disa shtyllave. E njëta situatë mësohet se është edhe në Miras të Devollit. Ndërsa rrugët nacionale janë të kalueshme, por nevojitet përdorimi i zinxhirëve, sidomos në qafë than dhe qafë plot.